E dini se ku është i gjithë sekreti i suksesit, nuk është vedhëm të rishullur dhe të vizualizosh e të përftyrosh gjërat bukra e të mira pozitive për jetën. Po po, e duan një milion euro, pare. e duan një jatë, e duan një... Dështë ka duhet të jetë paralele. Po po, <laughs> kur nuk jemi në humor të mirë, mm -hmm. ose kur e pavidishme ajon është... E e qregullët, jemi të konfliktuar me vetën, kemi kaluar e, momente stresante, ankdhjoze, mbase dhe epizodë depresive, nuk mund të praktikojmë. Nuk mund të ndihemi ratë, sa do të që përpigjit me ndojë pozitivisht, ka diqka brenda që na nështetëson. Dhe këtu bje në kundërshti Ligi të Rheqës, me gjithë është janë nërë shumë supozime edhe prova, po gjithmonë prova në rafshin subjektiv që ju kanë dimuar disa njërë dhe personave figura publike të famshme, të cilët kan, e kanë konsideruar këtë liqë mjaftë të dobishëm dhe ju bëjnë thirët e tjerë që ta aplikojnë në mënyrë që të kënë sukses. Dëmë të pa tjetë që është e rëndësishme, por pa sfida, pa përpjekje, pa sakrifica, pa mund, apo si shtot pobli pa djersë, nuk ka një lumëturi, dhe lumëturia do të jetë gjithmonë relative. Të kërkosh një lumëturi absolute, duke besuar se përmes ligjit të reqës, ti do t'jesh i lumëtur, i pasur, do, do kesh miliona apo miliarda euro në gjyro logari, do t'kesh vila, automje dhe luksoze, dhe një jetë të sukseshme. E dini se që fa mendoj për këtë unë? U mendoj se këtu gjërat uh, shtërëmbrohen, kalojnë në një psikozit e mine, një shkëputi nga realiteti dhe pastaj kjo shkëputi nga realiteti i bën njëzit shumë të fiksuar dhe egoist, ma dje, duke rivalizuar me tjetërin. Ligjit të reqet këtë ka. i zitë njërës të rivalizuar njëri me tjetërin. Jemi në të dy këturë në studio. Pa. Dhe në qëfë se unë tani vizualizoj, duha të kem njëtë të lumtur, të pasur me një karierë të fryqme, edhe tina në tjetër, mund të akesh po këtë përshtypje dhe do kultivosht njërat mëndjenjë, atë njërat mëndime, në dhe dy do të rivalizojmë njërë me tjetërin. Shikojmë se kush do të përfitoj më shumë nga këj liqë, kush do arri miliona më shumë dhe kush do përfitoj suksese më shumë. Pra ndaj, gjithë shka duhet jetë në ekuilibër, në armonit të plot me rethanat egzencialet të jetës tonë dhe gjithashtu me gjërat që janë të prekshme reale, e që ne letësisht mund të ndërveproj me to për të realizuar objektivat dhe synjime të Pra, në, në përgjithsi, a, si me ndonë, suksesi i gjithë këtyre influencerve a, dhe atribimi i tyre a, mm -hmm. të këligji i tërheqës, si e a, spjegon në një farë njëre? Sëpse ata besojnë një zakonisht shumë, sëpse kështu ka ardhërit e kësë suksesi të tyre. Më të vërtet e besojnë, pra nda edhe e përkojnë. Fuqia e të menduarit është besimi. Mm -hmm.